إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. تداشر جماعت vllazën besimtar, të gjitha falëndërimet dhe tërlavdit i takojnë vetëm Allahut Dhul Gjelal. I lutëm, i përgjerohëm madhnisë ti, është i vetëm, është i veçantë, i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Shumë salavate, shumë selame qofshin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili është dhe do të mbetet prore deri në ditën e kiametit, vula e pejgamberis, rahmeten lil alamin, mëshirë për mbotrat mbarë deri në përjetësi, mësusi i njerëzimit, i cili ju udhëzoi dhe i drejtoi edhe i ftoi, por praktikisht fjalët e Zotit tek njerëzit pa dallim i përqoj dhe i delegoj. Edhe ne si shqiptar jemi të bindur dhe jemi të njëjtën kohë për të privilegjuar që na mundsoj Allahu xhalla xhelaluhu që të marrim nga nektari i diturisë së tij, që të përfitojmë nga daveti i tij, që të përfitojmë nga mësimet e tij që 700 vite në këto troje duke e thonë shahadetin dhe duke kërkuar ndihmën e Allahut dhul xhelal që ta jetojmë jetën me paqe, me dashamirësi, duke synuar të bukurin xhennet me rahmetin e Zotit tonë vet. Vllazën, derisa jemi në prag të muajit shtator, dhe zakonisht shtatori koincidon me fillimin e vitit të ri shkollor pa fije dyshimi, neve na obligohet që bijve dhe bijave tona, e sidomos filloristave të ri, e sidomos atyre pionerëve të diturisë, të së ardhmës së ndritur shqiptarisë, të kombit të shtetit e të fesë tonë, që t'i urojmë edhe të njëjtën kohë të lutemi për vogëlushtë tanë, që t'jetë një vit i ri i mbarë, mënyrë që të njëjtën kohë të jetë e balancume tërbia dhe ilmi, në gjuhën shqipe i bie edukimi e edhe arsimimi, madje edhe ministria arsimit, ndërtohet përmbi këto dy komponenten, këtë binomin, pa edukim nuk ka arsimim, e kur një herë më shumë nuk ka qenë më kërkuar se sasad që njerëzimi ta kërkoj diturin e së mbar, që njerëzimi ti shtoj epitetet e ti vlerave te të larta të një morali dhe të një gradimit të madhë që i bani Allahu njerëzimit. Mirë po në asë një rëthan nuk ka mundësi të arrijet deri sa të vetëdisohet i madhë dhe i vogël, se pa edukimin e mirë fillt nuk ka arsimim cilësor i cili do t'i bëj dobi njerëzimit, sepse dia në vazhdimësi është dhurat me dy teha, si kur thika, thika përdoret në kuzhinë, por unë a zot një keq përdorim, sa do i lehtë dhe i thjeshtë dhe i pamendum, mund të shkaktoj pasoja më fatale të mundshme. Kështu është edhe dituria, madje edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që të kërkojmë mbrojtjen e Allahut nga dituria e padobishme, nga ajo dituri e cila shpërndan trazira në botë nëpërmjet përgojimeve, thashëthemeve, sajimeve, fabrikimeve, e sidomos të përmjet rjetëve të ndryshme sociale, sot ka mundësi e keqja t'ju lulizohet, t'ju zbukurohet, t'ju hjeshohet, e pastaj ajo të përqohet edhe të prandaj shumë prej tjerve të binë pre e një kurthe të mallkuar, e cila pastaj kjo të mund të me bo dame të jashtëzakonshme. Prandaj në përmjet së hytbe unë e synoj edhe të njëjtën kohë përqoj një mesazh, një poros, një dashamirësi nga vllau juaj për gjithë bejt dhe bijat e shqiptarisë, për gjithë njerëzit tanë, qofshin besimtarë
besimtar apo runa zot jo besimtar, qofshin të feston apo jo të feston, sepse gjithë jemi të kefunit rob të Allahut, jemi krijesat lumit zot ati i kof shumë fal, dhe kemi obligim që ta mësojmë njëri tjetrin, ta plotësojmë njëri tjetrin, ta bashkojmë forcat tona morale, intelektuale, emocionale, që ti shërbejmë atë dheju ton për të interesin gjithë kombëtar pa dallim për nga vim dhe kush jemi. E njëra për prosive e cila duhet na prek thell në shpirtin ton, në zemrën ton, në qenjen ton, pa fije dyshimi është o njerëz, kujto në fjallën e Zotit në Kur'an, ku thotë Zotit, iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Leza, emsa, e studia në emrin e Zotit tëndë, i cili ty o njerit ka kriju, ty t'ka privilegju, ty t'ka dalu, kujdesi hyjnor, ndajteje kur për asë një qast, nuk ka mungu, gjithmon pranteje Zotit ka egzistu, ajt ka mësu, ajt ka mbrojt, ajt ka nëzit, ajt ka motivu, ajt metat e tu ati ka mbulu, ajt ka dhonë zemër e shpirt, që t'ecësh për para, ma dje ku mendje njeriut ka fantazu, dora njerit e ka prek, aq shumë bukur Zotit njeriut mira i ka dhuru, prandaj pse njeri pas gjithë këti rrugtimi, këti udhëtimi të gjatë, shpesh herë i privilegjume, shpesh herë i sprovum, po kur vjen në epilog, kë njeri i ditur sot, po ka mundësi të shkoj në hanë e të eksploroj në thëllësirat e tokës, e të gërmoj e të nxjerr në pa margaritare perla të ndryshme në fund të oqeanit, pse kë njeri i këpëj Zotit vetë? Pse ky njeri mos ta falenderoj Zotin e vet? Pse ky njeri të sillet mënyrën më brutale të mundshme ndaj të mirave të Zotit të vet? Atë njëjtën kohë Zoti thot: "Wala in shakartum la azidannakum." Nëse ju i falenderoheni, Allahu do t'ju shtoj, Allahu do t'ju motivoj, Allahu kur të mirat e juja nuk kam ja mungu. Andaj unë kërkoj prej secilit, pavarësisht kudo që jemi, pavarësisht prej nga çdo që vim, që ti re kemi seriozisht dhe sinqerisht, edhe barën ne prindrit mos ja lajmë vetëm organeve të kompetente të arsimit, por duhet fëmijëve tanë që t'ja udhëtojmë edukatën e mirë. Mos ti rritëm këta fëmijë para vakti, mos ti ngarkojmë këta fëmijë me gjëra të cilat nuk e kanë kohën dhe nuk e kanë rrethonën për ta, sepse kemi emanet, e kemi lyp Allahut fëmijën, na ka dhuru këtë dhurat të çmuar, por na ka dhuru në besë, e kjo besë duhet kryet formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Gjitha këto organet përgjithësisë, secili e luajnë rolin e vet, formën mënyrën më të mirë të mundshme. Mirë, po ne prindrit të gjithë e kemi obligim që të ngritëm nivelin e kapacitetit edhe nivelin e vetdijes ton edhe rëndësisë së edukimit, sepse Zoti i madhnushëm kësa ka kërku prej neve që të ngritëm në vetdije të lartë të arsimimit, të njëjtën kohë mënyrë të balancuar e ka kërku, e ka motivu, e ka nxit në këtë njeri që ti kushtoj vëmendje të jashtëzakonshme edukimit. Pa edukim të vërtet nuk ka arsimim cilësor, sepse neve duke ik nga edukimi i plexhve ton, mundemi vëllezër të dashur të paisemi me informata, por mos harrojmë se grumbulli i informatave nuk na dhuron mundësinë e të qenërit të ditur, nuk na dha mundësinë në asnjë rrethon që ne ta konsiderojmë vetën se dim diçka. Në islamin ton, në fjalët e Zotit ton, Zoti e ka ngrit njerin i cili lexon, i cili studion, i cili merret me studim, i cili merret me shfletim, i cili merret me analizim, i cili merret me arsimim, i cili merret me edukim, saç ka thonë me Kur'an, yerfa'illahu alladhi në amenu minkum, i ka ngritë Allahu ata që kanë besu prej juve, e sidomos ata që mirën me dituri, i ka ngritë në gradat e larta. Madje Zoti thot, kul heljes të will ledhine ja lemune o ledhine la ja lemune, thua jo Muhammed, a janë të barabartë ata që din dhe ata që nuk din. Shpesher pejgamber të Zotit kur janë pëngu në procesin dhe rukëtimin e davetit prej njerëzve ignorant, kanë thonë, o Zot, mbrona prej një populli ignorant, prej njerëzve që s'morën vesh, prej atyre të cilet e bartin jetën e kësoj bote, por realisht
të gjallërit e tyre nuk dalan prej të vdekurve të tyne. Andaj më përvajtim është ai cili është i vdekur edhe të njëjtën kohë mungesa ti ka hapë një shtek të madhë sepse nuk kemi dobi më prej ti, se sa një i gjallë i cili është gjallë e të njëjtën kohë me plët kuptimin e fjales nuk i shërben as popullit, as katunit, e as qytetit, e as komunitetit, e ne na ka begatua Allahu me një feje e cila me qindra ajete na flasin për diturin, na dhurojnë knatësin, ma dje kur t'i lexojmë fjalët e Zotit dhe përvojat e ndryshme të profetëve që i ka përmend Zotin në Kur'an me ajetet e tyre, e vrenë me plot kuptimin e fjalës se argumentet e tyre janë të qarta, ma dje, si kur është rastit e Ibrahim a.s. kur pasi e përfundoi ndërtimin e Qabës, ju lutë Zotit ati kofë shumë falë dhe i tha Allahut, o Zot dërgo këtu një pejgamber nga gjiu i këti populli, i cili do t'ja mëson Kur'anin dhe sunetin, edhe do t'i pastroj, do t'i edukoj, do t'i gradoj, do t'i vetëdisoj. Allahu Azza wa Jall mas 5-6 faqeve të këtyre fjalëve që i zbriti për Ibrahimin a.s. i tregoj Muhammedit a.s. në mënyrë decidive. Të njëjtat kërkesa, vetëm në radhitje ishte kjo: spari ti edukoj, ti pastroj, ti vetëdisoj, ti udhëzoj, e pastaj të njëjtën kohë ti mësoj Kur'anin dhe sunetin. Si kur do me thonë Zoti, Kur'ani do t'ju bën dobi nëse ju jeni të edukum, Kur'ani do t'ju ngrit nëse ju jeni të vetëdijshëm, arsimimi do të lënë gjurmë të thella në një shoqëri nëse edukimi nuk ndohet prej arsimimit. Si kur do Zoti me thonë, kur njëherë nuk do të arrini knatësin dhe sevdan dhe lezetin dhe lumëturin e kësaj bukurie, mëllështie, fjalëve të mia që i zbrita me Kur'an të kjo, derisa ju nuk merrni prej ti e të ndikoj mësimi i ti në edukimin dhe vetëdijsimin e juaj. Me këtë porosi po e mbylli duke kërku ndihmën e Zotit, që Zoti i mëdhenueshëm të na udhëzoj të gjithëve, të na përkrahë, të na mbështet, mos t'i harrojmë gjithë ato gjenerata, e sidomos në kohën ku ne jetum si fëmi, edhe të njëjtë kohë përjetum një robëri, tejet të nënçmuese, nënvlerësuese, poshtruese, izoluese, përjashtuese, edhe të njëjtën kohë arsimtarë tanë, mësusa tanë, pa dallim u mobilizuan e nuk na lanë pa dritën e diturisë dhe në kushte më mizere u ju rrekën arsimimit edhe mësuam në për qoshet shtëpijave tona, në për gjamite tona, dhe këtë duhet të adin se objektet e bashkësisë islame qofshin me dreset apo qofshin gjamit, madje dhe zyret e këshillave të bashkësisë islame kanë shërby në kohën kur je është suprimu autonomia vitit 1989 deri në vitin 1998-99, në plëtsisht një dekadë dhe vjeqare gjamite tona jenë shëndru me plët kuptimin e fjallë mësëjtorët edhe shkollat të cilat i kanë mësu, edhe mësus dhe mësuset, arsimtarë dhe arsimtarët, profesore, profesora isha, kanë ardhë në gjami dhe i kanë mësu fmit dhe fmijet tanë, edhe nuk e kanë lanë mundër prej cikli arsimor për 10 vite të një okupimit klasik të cilin e ka përjetu këj popull. Kjo do duhet të regjistruhet në faqet e bardhat historisë dhe në asnjë rrethon mos të harrohet dhe mos të minimizohet, sepse dikush i cili është i prirë për të mbjellë përçarje në popull, le ta di fare mirë se pjesë e identitetit popullit shqiptar dhe të kombit ton pa fije dyshimi është xhamia me gjithë shërbyst e dinit islam, pa dallim kategorinë dhe pozitën e saj, se kjo xhami, këto mësime kuranore na thrasin e tolerancë, na thrasin e dashamirësi, na thrasin në mirësi dhe në arsimim dhe në ngritje të kapaciteteve tona. Në kjo xhami dhe mësimet e xhamive tona na mësojnë në vazhdimsi se ai që udhëzon është në qiell, ai është Allahu xhelle xhelaluhu, kurse ne jemi prezantues e fjalës Allahut
argat dhe të deleguarit e Allahut për të përqu porosin e Allahut në tuk. Besimtar dhe besimtare, burra e gra, pleqetri, gra e fëmi, e janë ti bashkangjitëm litarit fort Allahut edhe ta përqojmë emanetin e Zotit me paqe, me dashuri, me afërsi edhe të njëjtën kohë duke mbjell mirësi dhe shpresë në popull, sepse sa më e madhe tjetë materializmi prezent, aq më e vogël ndjesia dhe mirësia dhe afërsia dhe shpirti emocional është duke u zbe. E feja jon, islami jon, kërkon prej nesh të ngritëm nivelin e kapacitetit e diturive tona, duke zbukuru botën me paqe dhe me dashuri. As njeri, as një shqiptar, as një shqiptare, as një besimtare, as një besimtare, nuk ka të drejtë sot të mohoj të vetës e ti, që nuk dëshiron të kry shkollat ngritëm në lartësit e mëdhat shkencës që t'i shërbej popullit ton për mirësi dhe begatit dhe mundësit dhe mjetet që Zoti ja ka kriju kësoj gjenerate dhe këtyre njerëzve tan. Prandaj, çka po i mungon nxënësve dhe nxënësve tona, studentëve dhe studenteve tona, përveç se mungesa e shpresës, e vullnetit dhe e sevdas, ku do ta gjejnë këtë sevda? Ku nxënësit ton dhe studentët tan do ta hulumtojnë? Wallahin mos të humbin ku, por të vinë në xhami, po të vinë ta lexojnë fjalën e Zotit, ti përcjellin porositë e krijuesit edhe profetit të Zotit dhe të gjithë profetëve të tjerë pa dallim se ne të gjithë i besojmë dhe të gjithëve miradi e lutjet fjalit bukra atyre burrave të mëdhej ju këndojmë dhe krenohemi që i patëm ata njerëz të mëdhej dhe janë pjesë të identitetit besimit ton, aty do ta vrejmë sa i bukur është fjala e Allahut dhe porositë e profetit Allahut se si na lidhin neve për të kriju paqe dhe se cilit jetoj në formën dhe mënyrën që ai shpirtin dhe zemrën e vet e gjin. Qofshit bekum, Zot ruje popullin shqiptar, Zot shto besimtarët në mesin e popullit shqiptar, të devijuarit tan udhëzo e të udhëzuarit tan o Allah forca. Askush nuk është i pameta, askush nuk është i pagabime, të gjithë i kemi dhe gabimet tona nuk i bin për shtati askujt, por pendimi dhe bashkëpunimi në kohije të gjithëve. Qofshit faqe bardh, faleminderit shumë vëmendje, me kaqe përfundoj porosin e kësaj gjumaje duke kërku ndihmën e Allahut, e ju lënë emanetin e Allahut, walhamdulillahi rabbil alamin.